Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani ka reaguar pas vendimit të Gjykatës Kushtetuese të Kosovës për të vendosur masa të përkohshme ndaj dekretit të saj për shpërndarjen e Kuvendit të Kosovës. Duke komentuar situatën, Osmani deklaroi se çdo vendim i saj është marrë duke bazuar në interesin publik dhe në respektimin e Kushtetutës. Ajo pranoi se askush nuk është i pagabueshëm, duke theksuar se edhe institucionet e tjera më parë kanë pasur raste të shkeljeve kushtetuese. Sipas saj, vendimi për shpërndarjen e Kuvendit është një hap që erdhi pas bllokimit institucional dhe dështimit për të zgjedhur presidentin e ri të vendit. Dekreti për shpërndarjen e Kuvendit nxori një ditë pas zhvillimit të një seance të jashtëzakonshme, ku nuk arriti korumi i nevojshëm për zgjedhjen e presidentit të ri. Situata krijoi një ngërç politik që sipas Osmanit kërkonte zgjidhje institucionale. Presidentja hodhi poshtë gjithashtu pretendimet se kishte refuzuar nënshkrimet nga Lëvizja Vetëvendosje për kandidaturën e saj. Sipas saj, kjo forcë politike i kishte propozuar që të hynte në garë vetëm formalisht, si kundërkandidate e Glauk Konjufckës. Osmani shtoi se vetë kryeministri Albin Kurti kishte komunikuar më herët se nuk kishte mbështetjen e plotë të kësaj partie për kandidaturën e saj. Ajo deklaroi gjithashtu se ndërsa i kërkohej të punonte me opozitën për të siguruar votat e nevojshme, në të njëjtën kohë zhvilloheshin negociata për kandidatë të tjerë pa dijeninë e saj. Sipas presidentes kjo situatë ka krijuar një klimë të vështirë politike dhe ka thelluar përplasjet mes institucioneve, ndërsa vendimi i saj synonte të zgjidhte ngërçin dhe të kthente funksionimin normal të institucioneve në vend.